Avioni ngec në një urë. Një avion e indi ka ngecur në një urë në kryeqytetin Delhi ku ka qenë duke kaluar. Sipas zyrtarëve të aeroportit të Dehlit, avioni nuk i përket flotës vendase dhe sipas informacioneve mund të jetë bërë ndonjë gabim nga ana e pilotit të avionit. Video ka marrë një përhapje të gjerë dhe ka ngritur pikpyetje të shumta tek njerëzit rreth rrethanave se si ka ndodhur ngjarja.